keni ende besim se në 2025-ën shqiptarët do të mund të zgjedhin vetë kandidatët për deputet? Me thënë drejtë nga këto që po dëgjoj nuk kam ne besim të madh. Po ta lejnë kështu siç është, sipas vendimit kushtetues, i bie që lista të jenë të hapura. Me vonë kam frikë që të bëjnë një marrëveshje tani të dy grupet më të mëdha për ta mbyllë listën. Por ta mbyllë siç bën dhe siç kanë bërë edhe herë të tjera, në fakt, me thënë drejtën, sepse është një interes të këtyre dy, këto janë përfituesit më të mëdhenj të kësaj pune, duke i mbyllë listat sigurisht që i zënë rrugën edhe partive tjera alternative, qujt vogla, qujt të reja, atje për ty në fush të betejës politike për vitin që vjen. Kështu që kam frikë që do të bëhet një marrëveshje e ardhmë, siç është bërë për herë. E vetëm janë ndryshim këtë vit është që mund bëhet paktën të bëhet një vit përpara që të kemi kohë gjithse kush përgatitet edhe në kushtet e ligjit të ri, por që ne avancim në fushën e demokratizimit të ligjit, të zgjerimit zonave elektorale, të hapjes listës definitive, të ndryshimit edhe numërimit votave, nuk kemi. Jemi aty ku kemi qenë. Do me thënë, do hapet diçka me sa shofim ne për diasporën. Uroj që të bëhet, pak të ketë një element pozitiv në këtë mes. Por pjesë të tjera, më duken, ajo është loja e vazhdushme, e përvitshme, por qikërima, për gjëra që s'kanë rënë. E kuptoj.